në ndanë vetëm disa orë nga procesi votimit. Dhe ideja për obligim, t'ju informoj qytetarët që në bazë të disa informacioneve jo zyrtare, kemi të bëjmë me blerje të votash, shantazhe ndaj punonjësve si në institucionin komunal, po ashtu edhe në punonjësve të arsimit në komunën tonë. E ndjeja për obligim të ndaj këtë shqetësim me qytetarët e komunës sonë, sepse këto veprimet e kandidatit oponent e dëmtojnë rënd demokracinë në vend, si dhe procesin e votimit. Kjo është fytyra e vërtet e politikanëve të korruptuar dhe të pamoralshëm. Kjo mendojnë se digniteti mund të blihet, por qytetarët tanë e dinë mirë se vota nuk mund të blihet, por ajo është arma më e fortë për ndryshimin. Të nderuar qytetarë, përveç shantazheve dhe presioneve për blerjen e votave, kemi të bëjmë me fenomenin e shumë të ndjeshëm atë të shitjeve të parcelave shtetërore, ku si rasti më i freskët është e kemi parcelën në fshatin Negotin. Ku një ditë para shpalljes së zgjedhjeve lokale, respektivisht më 8 gusht 2025, është nënshkruar kontrata për shitje të parcelës Vakëfit me numër 1354 kthye për 2, në sipërfaqe prej 19.750 metra katror, me çmim prej 240 denarëve metër katror, e cila ka vlerën e tregut minimum 700.000 euro. Parcela e cila ka qenë parapar qendër për grumbullimin e produkteve bujqësore të rajonit të Pollogut, me çka dëmtohet ekonomikisht rënd qytetarët e komunës sonë e në veçanti bujqët. Në këtë konotacion, nuk duhet harruar edhe shitja e vakëfeve në fshatin Vrapshisht, shitja e stadiumit në fshatin Toplic dhe shitja e parcelave në fshatin Senekos, Gradec e tjerë. Ka të gjithë këto manipulime, nuk u soll asgjë e mirë përveç se u dëmtuan qytetarët e komunës tonë. Dhe i gjithë rishveti i marrë nga këto keqpërdorime kundër kandidati oponenti ynë i shfrytëzohen për manipulim zgjedhor. Të dashur qytetarë, zgjedhjet janë moment për të menduar, jo vetëm për të votuar. Secili prej nesh ka të drejtë të vendosë me dërgjegje të peshoj nëse ky sistem i jep zë qytetarit apo jo. Kjo është koha për reflektim të vërtet, për të menduar çfarë ndryshimi duam si shoqëri në komunën tonë. Bashk mund të japim fund padrejtësisë, neglizhencës dhe politikës së interesave të ngushta. Ftoj qytetarët e komunës së Vrapshishtit, ditën e votimit, le të harruajnë qetësinë, le të mbizotërojë toleranca mes nesh dhe mos bim pre e provokimeve, shantazheve dhe shitjen e votës. Sepse me shitjen e votës kemi shit ardhmërinë e fëmijëve tanë.